وياكم ميرا فيزيا. الرون الحمد لله يا رامي شجر. الرون مت الدم ضيت نيبري تدي ثون سكازوت هيچ نوكازوت او تكيشت دو تكيشت مار بلاكون ميرا پر تجيث تكيات شكا بار لاتو بلاسي زيغور تل پر بارا كن زمر بول بلاس كاتو بي بايول Shtyni! Kujti ke njarë qa? Jo tëm ka shtirë me dy fek mbi asmin nga frëngjie katit të dytë. Kemi fëmim ato. Që të duhet kjo është dërhanë shtëpi? A te dyu. Ma to mi qafsh, që do këtë kërkullë? Dohet, grua, dohet. Miri vetëm rota t'ja vëm kjeres. Ti do kesh qire më të mirë në fshatë. Po ty do një azot jallën, baba? Jo, Bill, do t'a mullojmë. Dhe t'gjo këtu, as një fjallë për topin, vetëm ne tre. Ti u bërë e burë tani. Dhe mund të adish. Po këto arka që janë? Gjepane, gjyle, ke parë në i totë punoj pa gjyle? Po na e bënë shpinisti kam ato. A te di unë? Ma to e vlasë. Bëllë e derën kur dalësh. Shkini që si hi. Ko t'alë? Për këto shkua derin korije, po të thasho birë që të mos lodheshe. Po kjo? Si të duket? Pi lëngun. Qështë dhe? Kur si e i zoti ta shprazësh kundër fisve, pi lëngun të thash. Paredin, ku e gjyshit marë se sonte do të vim për darë kështu si që jemi këtu ati. Ushtro ke të këfizë dherë në gjenë hapur. Batalion, dërë, të lirë. Ashtë të ngushur mërë këgrut, ashtë të ngushur. A, sa mirë bërë tjerë të vëlezën. Hajdeni, hajdeni që duat ditë përqafëmi në këtë ditë të shënuar. Po na pengon trueza, zotit të sunë. Ska gjëbi, edhe ju njërës të Allahu tjeni. Ullën, ullën. Ullun i të hanë nga i të sopë se i një lojë. Ne do të hamë nga i kafshat buk në shtëpite fshatarve, o gjëfendi. Unë dhe më të rrini, gjithu ati. Sot duhet më lidhemi të gjithë edhe të japim dorën njëri tjetërit. Ne të balit komtar edhe ju komunistët, gjithu ati. Po ja, që këta partizanët, s'pare kanë qef të përzin mjeli me krunde, gjithu ati, të sumbeja. Të gjithë patriotët së bashku duhet gjejmë rrugën e shtimit kombit, që thua ti. Prandaj ne, që thua ti, i ftojmë të gjithë rreth vatrës shqiptare. Ju na ftoni sot, jo rreth vatrës shqiptare, zotërim Ballista, por rreth sofrës. Si shumë po nxitoni të ndani frutet e luftës, zotit Osun.
Po ne nuk kemi asgjë për të ndarë me ju. Fitojmë luftën njërë, pastaj populli letë vendosë. Nuk të marojë, mora djema. Tani kanë edhe halë njerëzit. Nuk kanë ngejë dhe bredin kotë, maleve. Për cilit halë e ke fjallën, zotrote? Poja, fizët nuk mund dërojnë bikok një shtak, mora murat vëlaj. Pinë njët nga në atyre. Të sumë bashi. Mos në hapa smërit e vjetër. Ato i mbyllëm njërë. E din këta, e din. E din, më mirë se ti e se unë, se që duhet bëjnë tani që maroj luftë. Shtua more të do gjino madhe. Mbaroj lufta. Të prallë mund të besoja, po të mos vinja nga Borova. Po të mos shaparë me sytë e mi që bëjnë Gjermanët atje. A nuk e ndjen erën e shtëpive të djegur atë Sumbej? Ja pra që lufta nuk ka mbaruar, zoti Tosun. Okupatori i ri vëllezër ndodhet tek pragu krahinës. Gjermani nuk është okupator, po se nga vest ngetë. Vetë Hitleri që thua ti ka pranuar pavarësinë tonë të plotë në kufit e Shqipërisë etnike. Pavarësi e bukur kjo, nën qizmen e ushtarve Gjerman. E që ndryshim ka që thua ti ndërmjet pavarësisë shpalur duke pasur mbrojtje ushtarin Gjerman, me atë që mund të shpalet duke sjell ushtarin rus apo ingles. Asnjë, por ka ndryshime pavarësinë e vërtet, që do të shpalet pa patur asnjë ushtar të huaj në tokën shqiptare. Ashtu është. Vetëm duke u majtur mbas Gjermanit mund të shpëtojmë Shqipërinë. I mbytur i kapet edhe pas gjarpri. More, po kush e tut këmborën këtu? Populli i zotit Osun. Dhe me dy fek që thua ti. Dijo këtu, more, Milona. Po së të përqyën krundet, unë të bëjt hash dhe. Po ju, ma! Po ju, more, harrëm sëzër! A, bash, a, bash. Bëri mirë që ra këshin. I mbuloj dhe gjurëmët e ti. Ma to, më thuaj, pse mora ato? Letë ndodhet, ko luftë. Do të vinë Gjermanët dhe do të naj gjenë, ma to, gjithë shpinë do të naj shuajnë. Gjepura, e ku ju bje ndërmën Gjermanëve se ma do gruda pas ka një topë? Hajde, kok, hajde. Po sikur ata të kërkojnë kashtë për të ashtruar kuave për të fjetur. Të të kune. E ku ke parti që Kali të shtrijet e të flerë si lopa, si delje? Kali fle në këmbë. Po ti, që keqë vrapon, Revan? Adnan Pinxo, vrau të vlanë Ali Marukës, u zonë për sinorin. Adnan Pinxo, shtiu trapa më ndih sinorin. U zonë... Ku e zisa e jama? I thuaj halë, Zarë. Në gjirujti. Uj, zigur. U, kor, pa kor. Që të gjeti, o në Aliu, që të gjeti. U e zezë, e, kuqo. Ta kisha Aliu atë që morën mbrëm, pa ta shikhte atë në mpinjua. E, më jales, ma si dukesh. Vete në qifte ka ju në zirë. Hajde, Balash. Pastroje, Balashin, ma to gruta pastroje, se ndryshe nuk të qasë. O, Murati, ja dhe pak dhe do të asilë, o, Murati. O, deshe mbaje derin pramë. Po, të nga në mbive kështu, ja mirë se erdhe. Mirë se të gjeta, ma to. Nga batalioni. Ha. Sa po nisëm për në shtabin e zonës armë të italianve të dorzuar? Ishin shumë? Po, ishin, ca ishin. Vesë se një top drejtje e merë vesë se qube. Pasroj Balashin, zigu. Po, italianët që bët? Ata që deshin të luftoni kundër Gjermani t'i mbajt në batalion. Tjere do t'i shpërndajmë në përfshat. Ja, si kështu? Në porosit i qarkorim ato. Do t'i përdorë se cili për punë të shpis. Do t'i vesh, do t'i shqeji. Edhe ty do të cilim një. Demek do të veshëm shajaka, do të apim për mëndër. Edhe atë mund dhe të bëjmë. Sa për punëtor italianve s'ke që... Por dropër në. Mirë ditë, Azara. Mi serve. Mos u shqetëso, rime sa dikë. Ska gjëse e zuri gjumi. Po si kështu mërë, Murat, na e vranë të vlane Aliut, të zinë. A, lere, majzare, lere. Lakmi e pingjeve në api prapa së marit në fshat. Fshati e egrë. E si thua ti?
Kështu do të mbetet fshati ynë. I përçarë. I përçarë dhe i harruar. Nuk i thon kot harun. Në vend që të bashkohemi kundër armikut të përbashkët, shkurtojmë jetën e njëri tjetrit. Brenda 50 vjetëve vetëm nga fshati ynë janë vrarë nga smëria 200 burra. Po në gjithë Shqipërinë. E, mato, mato. Me duajnë vritemi. Me njëri tjetrin vritemi. Mirë thot, mato. Ku shomë ti? Urdhëroj një dhe. U bëbishti ti flasje parit. Baba ju Zigur Gruda ka qenë patriot. Faleminderit. Të bëft mirë. Dhe për një copë toku nga trua në sherë dhe umbi jetën. Sherin e filluan fizët që vranë sulën të vllanë e babajt. Apo duhet ne të dimbri more mato që ti nxjerrë shërenjt asmërive. Që të shpëtojmë njëri mirë nga kjo e keqe ka vetëm një rrugë të shkurtër dhe të drejtë. Ti harojmë. Në mes të flakëve u doj shtëpia dhe gjithë fisi i murat. Plaga jote është merë nda ka të gjitha mato. Mere me mënë se zhëthot i gjithë fshati. E gjithë krajina si kur ti të falësh gjaku. Do të më bështy në surat. Jo, mato. Të gjithë do t'i lena smërit. Mos më kërkot pa mundë. Edhe unë nuk e kam të letë, mato. Pushka e fizve ka vrarë vëllam ditën e dasmës. Po që presi, more murat vlaj. Kam u një diçka, një mënyrë, e di? I bëjmë shkru në fizët dhe pase deli malit. Ashtu si thua ti. Ke për ta parë mato grudën. E, mato, mato. Ku shkon? E këfizët. Atje mundet shkoj para me e të sumë baci. A ju kam isi me plakun mere. Kot lodhesh. Për deri sa dhe kata hynë e del të sumë baci, punë e tyre kam baruar. Ti ke qef që fizët të shkojnë me balin? Për mua fizët janë të poshtër. Që të duen le të bëjnë? Por dëgjoj, Murat. Ti në ke folur se komunizma është gjë mirë. Dhe unë e besoj. Po kur është kaq e mirë, si u futka në shpinë e fizve? Mirë se rini. Misar dhe pa qëmë rëmbarë. Si e gjushimath? Amba është. Si e faretim? Gjatë jetë. E po me qëfar na erdo, djali Zenonit, dhe nipi Haxhibek Tashit. Vi për të mirë, gjysh. Tri herë ka ardhë për të keqë. Kjo është ere katërt. Me thanë se pas ka qenë të sumbaci në këto odë. Pushka e trimit dhe buka e mikut nuk thenë. Aje, nuk isha së trim as mik. Trim nuk e di. Po mika është ama deri sa ka përzeu këtë prak. Aje nuk e ka përzeu këtë prak si mik. Po si tratar, kur ka dashur të ka përzej pragjet të tjera, nuk ja kana përderë. Gjysh i math, ka ardhur koha që niprit e tu të zgjedhi rrugën e tyre. Djemë të popullit ka kohë që kanë zgjedhur atë. Kokrat e të spive rinë gjithë një bashkë. Se imë banë peri. Gjysh i math, në perin e vjetruar të spijet me zimbahen. Gjysh i math, të sëmbaq është gjinjështar. Ne nuk mund të shkojmë me të sëmbaqin për hirtë miqësi suaj të vjetër, o gjysh i math. Shtëpia ju është e madhe, dhe i shkon fjallën në fshatë. Po të lidheni ju me luftën, do lidhen dhe të tjerë. Kurse të sumë baci, a i miku ju e o gjyshimath. Do në të largoj fshatin nga lufta për liri. A i kërkon të ndezë shërët e akmarjeve të vjetra. Që paze është? Ti baftjar, biri Selmanit, ishen në djep,
kur mbi të tatë shtiu Bektashi. Gjyshi i Muratit. I shikoni këto vija të vogla këtu? Janë 20 varre të hapura nga asmëria. Po Shkopi më thot se do hapen edhe 4 vija të tjera. Murati, ju ndau si 4 qenja nga kopeja dhe po ju shpije në malë që t'ju haj ujku. Shkoni! Dhe unë do të bëj dhe 4 vija të tjera. Do të bëjmë shtu në Shkop 24 vija. Ne do të shkoj me Muratin që të mos hapen më gropa në Vareza. Edhe nuk hapshin o gjyshi math, ato nuk do t'jenë si gropat e tjera, se në to do të prejnë 4 dëshmorë për liri. Ti veselje mi vogli konakut. Gjyshi math nuk ta tha, po ta themon. Dyer fole për para më të mëdhejve të gjakut. Flet më parë gjyshi math. Pastaj flasun. Ti fleti 13. Ti jemi izgalje, duhet nërosh më të mëdhejnët. Nërim për më të mëdhejnë ne kemi o Faradin. Por jo për ata që na thonë të shkojnë të mbytemi në lumë. Ne kemi nërim për ata të mëdhejnë që na thonë shkoni djema. Dhe leftoni për lirin e atë dheut. Mire, mire ka Murat. Me të mirë. Tri herë ke ardhur në shtëpinë time, o Murat Shtaga. Dhe u aprishe mendje nipave të mi. I ndoj që ata armare, ledhë më ledhë, dhe derdhe në vesh të tyre shafran të ndë. Shafraja të ndë i zuri nipa të mi. I drodhë i trarë të shtëpisë. Po mua ma nuk më tret dot. Dëgjon apo jo, o djari Zenunit dhe nipi Haxhi Bektashit. Nuk është afraja ime, gjyshi math. Po është era e liristi na deu të gjithë. Deu edhe këta djem. Ajo nuk halen njëri të ndershme pa deu. Ajo do de edhe nipin të në të math Faradinin. Besh me shëndet. Me të mira, Faradin. Besh me shëndet. Jep një pikuj se më tha gryka. Desha aty janë odë kur flisi e ti, po ndrueshën nga gjyshi ma dhe Faradini. Mos u tremshek, ata nuk janë të këqi. Ti Murat, vetëm për djemë të fizve kujdesesh. Jo, pse? Unë i duat gjithë djemë të fshatit. Po, kurse për ne vajzat as tjelë shok të tu se vrisni mëndje. Në vzati, urdhroni brënda. Jo, mato jo. Erdha sa për cilë të italianit. E quen Augusto. Di pak shqip. Ky është mato gruda. Bukur. Unë nuk do të resë Augusto, por Agush. Agush? Mirë. Mato, mos arroti ndorëshoropat, e? Eh? Ajt, miru pafshim. Miru pafshim. Kjo është hala ime. Italiani. Mirë dita. Hajde mi serte. Ziguri, djali im. Meri torbë. Ullu, djalo. Ullu. Natë kemi. Nga që vëndje, thot. Ullu. Palermo. Palermo. Aha, që nga e zorqme. Po emrin si ta thonë? Emri? Agush. Agush.
Muhammedan je, zotrote? Oh, unë Augusto, ma to mua shkur da gush. Unë marë qpleshtat. U thasht se mos je bërë dhe ti synet. Zigur. Drita. Përjashtë, pizë venkë. Shiko këtu. Si e pizotrote të ëmbël apo të hithur? Hë? Hë, sheqer shumë. Më rofsht ke qenë halla, gjete kohën. Kenën? Mama kam, plaka si ti. E zesa. Po, baba. Baba vrar bombë, lufta e parë. Edhe nanët tona shumë lot janë derdhur djalo. Ja, një takëmi juaj që në shkaktarët. Po, unë jo vrar njëri. E, kështu ku ndoni u tashti? Unë njëri e thjesht. Mua marrë me forcë. E, po, ki mëndjen atere kur të ktheneq? Po të dham pra push në dorë, mos dhe gjotë të njësesh për të i detit se mund të lësh dhe kockat. Mato u dhe robat janë gati. Për të mira, e vajtë shëndosh në shtëpi. Mirë se erdha, Agush. Rikështu. Faleminderit. Unë uroj lumturi e shtëpia Matos. Më rofsh. Ne do të punojmë bashkë, Agush. Të dy do të bëjmë shumë gjëra të mira. Ma merë mëndja që ti e njëri ndershëm, dhe unë i duo njërë se ndershëm. Falim ndershëm. Agush punon. Agush shumë punon. Shkojmë tani. Duket njëri i mirë, halë. Vetë mos në dalë kali pa bukë se kështu të mirë në qafë. Ti thua mos në dalë dëmbelë? Unë themë mos në dalë do biqë. Do të flesh pak. Pastaj do zgjohesh dhe do të më kollitesh një 2-3 herë. Koma nuk e di ti fatin tim të zi. Ka ndodhur shumë gjëra or babaxhan përpara se të vijë ti këtu. Po, po. Mato. Mato. Ti llafosesh me atë? U llafosem të bëj vesht. Ti ke kuq llafosesh, Mato. Un kujtoja se i flisje zigurit ti folketopit. Gjë më madhe do të na gjej, Mato. Po, dihem të mi. Pse nuk fletë, Mato? Ti vetë me topin fletë. Malkuar qonsh, malkuar! Malkuar! Ti po luan më në zarë, ngreu! Ti po më hati gjallë, Mato. Pse nuk shko në marë partizan me shokët, po meresh me sa topa të fsheu në plevicë. Turë të kesh. Ate di unë. Mato! Mato! Mos të trëvi, italiano, nuk kafshon. Shopalo, kjo është Agushi. Agush. Il kanone. Mamma mia, il kanone. Mato top. Sa vjetë ke nushtri? 4. Qke bërë atjo, Mavri? Në artilerio. Topqi? Po qke që abitesh atër? Mërzitur lufta, Mato. Top jo, lufta jo. Unë pun duo, sopat. Jo, more. E bërë e të ndën ti demek dhe top jo, lufta jo. Hajde luaj duart. Mato, top partizani shpije? Ate edhe unë. Agush, qëfar shkruan këtu? Wehrmacht Hoffmann. Hoffmann. Që shky Hoffmann? Il konstruktore. Bën topim ato. Ha, Hoffmann dhe mek. E gjerkua kjo Hoffmann yte? Nuk kuptoj. Hajde, gargull, hajde. Dhe fjallet më të thjesha nuk i mervesh. Ja, or, ja.
topi, vum! Sa larg shkon gjulja? A, distanca, 6 kilometri, më shumë ato. Arrin mali kokala. E hangër ka demek. Baba, thua italianët më bëj një pushkë. Qedo, apo të vrasësh gale? Gale të vrajti me top, unë dua për Gjermanin. Ta këpus kokën si të zogut, të shafën! Agush, pastra topin. Shkoni ma edhe ti. Nuk të ngas, mos kipi. Të zura! E, frikacak, e, mburavec! La fazan. Që ke atë? Ja ziguri do një yllë kapel. Pse nuk e dhë dru zjarët? Nuk e shikon se ofto moti? Mjaft zjarëka. Dil në i shkëndi pastaj dhe bje në plevicë. Që është kështu, Gjana? Pse topi do në lërë pas zjarët tani? Si atë natë dhe nëzirë nga plevica, natë nuk në shenjëri. E pastaj? Ju a shpijen partizanëve, ata nuk kanë to, do gëzohen. Kam sa punët. Nuk është jatë shumë. Ma vonë bëjmë atë gjithu oti. Do e mos është të do bëjmë. Flitë. Sa gjëra që njëri u i shkretë si merë vesh me njëherë. Ja shikom ato. Gjilpëra, tak, baruti, presioni, fshu, e flak. E, personi. Ma no personi, ma to. Presioni! Vum! Unë momentu. Shikom ato. Forca e madhe, shtyn shkopin. Largi i kikuri. Forca e vogël. Jo largi i kikuri. Shtu e presioni gazi. Kuptoj? Ha. E shek këtë lehti. E shek. Ky është presioni ma. Bukur! Ky është presioni vogël. Bravo! Ti matë inteligent. Mato njëri kolos. A dhe di unë. Jo me syri, Mato. Këndi ka rëndësi. Këndi matë, larkë preda. Aha. Po si kur me demek të godasim atë shtëpin atje buzë kokalës. Sa duhet të rezitur këndi? Ajo shpije bardë atje? E. Kuaranta 5 gradi. Këtu? Po, mirë. Mato, kur kje lën topi o rri prapa, vret gazi. Ajo, djetë si pushka. Baba, do hani bukë. Na e silë këtu, zigur.
Më thon topi mirë, Mato. Ka kilim madi, si Napoleon Bonaparte. Çfarë thua mo? Napoleone, në filim, bum me top të lon. Mato, Napoleon! Atë e di unë. Hiqe derën. Zërë vëndë gush. Fasol mirë. Ju në Itali kini më shumë makarona. Makaroni. Po ka dhe fasol Italia? Këto të shkreta në gjdo vënd të botës janë. Në ishi fukarajt. Hajë gëzurë, gush. Gëzurë. E pira kinë tja gush. Pak. In Italia verpi. Edhe ne në kone stërgjushve verpi. Pastaj vëndo lirakia. More, nuk të pyeta. Cilët kanë qenë top 100 më të mëdhej? Eh? Edhe çpiksitën. Ah. Leonardo da Vinci projetoi top i parë. Çi e ky? Pitore. Ah, që nga buri zoti. Frederico Prusia bëri artileria me cavallo. Hë? Ah, demek. Ah, e çi e ky Frederico? Imperatore. Ah, atëre ja kanë bërë tjerët. I zgjuar, Mato. Mato genial. Mato kolos. Ha, gjiza, gush, ha. Gjiza albanez. Albanezi kombi shpirt mavi. Ushtar italian. Praj. Shkatroj Albania. E albanezi jo rre italian. Ja, Mato më mban mua në shtëpi. Ne nuk ju urrem tani se jeni të mundur. Shpëton mua, Mato. Unë ordiner, thjesht njëri. Shtëpi dua. Mama mia, më pret mua. Mama mia. Kjo e fazi edhe mund të qaj. U shogush. Unë të mbaj në shtëpi se ti nuk e bër krime. Po edhe nuk e bër sa faje, ma merë mendje që do t'i lash. Si kur Mato ardhur në Itali, unë kështu e presë, shpëtoj Mato. Ti nuk mund më prisje kështu, se unë nuk do të vija si ti. Perke? Se unë nuk do të vija me pushkë. Ti Mato inteligent. Ti Mato bësh hero nacional. Gjithë kush si pas zemrës. Dhe gjitha mbanë shënim dhe do të paguen pas luftës. Yes. Si jeni po? Mirë. Torbën time me misër mos e shënohë për të fmaruka. Partizanët po japin jetën e ne të kërkojmë moqës. Po ti nuk do japish gjithë për partizanët o pinjo kapella? Nuk ka kohaj, se i pëtojt gjela. Kape beto. Mua partizanët nuk më pyetën kur dolin malit. Tani letanat e gjëblojtën. Ie. Yeah. A ja, ndoshta ka të tepërt me ato gruda që na ushqen se i men për të marrë gjakun se ai vet. Aha. Jesi Marta. Mi mjes. Që më shikon ashtu? Unë nuk jam me refizi. Ruaj të ndershmi të zëmëruar. Mato. Ne kemi shkuar mirë bashk. Pastaj unë thash ato që fletë fshatin, dyqanin tim. Për kokën time, Mato. Mato! Pinjo, e shikon këtë thes me mirë. Unë ditë shpoj dhe thasë të tjerë që e si më këmë. Trëmbe, Adërbar, tamë se do të avrisë. Që ja bëri mirë? Grurin për partizanët, misrin për vetë. Përgjysëm, Mato, përgjysëm. Atyre që ure era shpatulla të duhet buke mirë. Ti ke dhenë edhe herë të tjera, Mato. Jemi fisi vogël në grudët. Ajo që mbetet nga delë gjënë edhe. Si ja qonë me italianë? Êshtë djali mirë. Ta një silën si qingja këta, po mos aroni se ne kanë djegur. Ta që kanë bërkrime nuk i kanë darën për fshata. Katër prej tyre shkuan në batalion. Ba, ku kanë kokë për partizanët? Murat i thot që luftojnë mirë. 50. Italianë, zbrazë.
Zhurma pushka. Vrasin në njësor fizet. Njërës të mira e shpia? Gjdo shtëpi ka të mirë, ka të këqinjë. E sapi shtëpis nuk nxiret në pazar, more agush. Vrapon grua. Shë një liga, mato. Vraj grua? Ne nuk i vrasim gratë. Italiani vraj. Gjelozia vraj grua, mato. Nuk ma merë mëndja të kini aq gjelozi. Po të kishit gjelozi, nuk do t'i linit gratë vetëm e të brinin në përbot me nga i pushë në dorë. Ju keni patur gjelozi për zaptuar vënde. Mato! Mato! O, Mato! Mos e di ku është Murati? Ka ardhur në shtëpinë tonë të sumbaqe me 20 balistë. Se që ka ndërmën të bëjmë? Mato, do la e mëruar Murati, edhe ti duhet ta kërkosh. Ate e di unë, ti ktheu në shtëpia të bëj. Murati është në malë. Vajza mirë, Mato. Ha, gomar. Nisim. Ku po shkon? Në shtëpi. Prit. Lërom rrugën. Ti nuk do të vish me mua. Ti të pëlqen ai vagabondi, ai partizani. Po ti në fillim do bëhesh gruaja ime, pastaj e nefzat Marukës. Ndim! Ndim! Adnan, pigjo! Qke që nga të vajzën? Nuk e turp, e dua. Po ti kur u bërem mik me fizët. Jo, more, dashke që unë të bëj një sejrë kur ti të shuaj një femër. Pusht, mato! Është e dyta herë që më del për para për të keq pingjo. Të tretën plumi nuk do t'a kursej. Adem pushu! Agush. Po, Agush. Te kjo një tali, ka balista. Balista? Edhe balista. Nuk e di se isha unë nuk ish. Ha, nuk ish. Po ju me duqen, qëtë, kur ishe ti një talit gjithë balist ishin, unë them tani, sot. A mato, që janë balistët? Balistët? Druhë është trëmër që prish stilë. Baba, kanën e Muratit. Agush, regulo mushkën dhe përgatit belat se të shkojmë në arë. Një tjetë anën e Muratit. Si e birë, gruan fëmijet mirë shqyqyr? Mirë të falimderit. Murati, si është? Murati, ja me atët shkret punë të malit, herë në fshatë e herë në shpi. Ah, kjo shkret politik. Nuk e marin vesh të gjithë dhe Murati në hameraku më esma. Më është dopsuar ja mashat keqe. Ishte të fizët. Të fizët? Po, po, katër nga djemë të duan të dali në malë, po nuk i lep laku mere. Ndaj me rakoset Murati, ke parti esma. Edhe Shega ka qef të dalë në malë. Shega, moj Shega e modra Faredinit ke parti. Moj Nalo, nuk më duket shënje mirë mua kjo, jo. E pse? E po, ndodhin gjërat e, ndodhin. Qa më to që tu aves ma? A, more djallë, femra ta prish mandjen. More si kur ta dish se do të hedhin në një kazan me zif të valuar. Prap të bënd i veç nga mrapa. Femra, mëte t'jallë, femra. Shega, është goqa pel? Të dija grua me mëndë më jesma, po ti qenge me linga plakumere. U më marë që pleshtat. Kush më? Plakumere dhe ti që i hynde. Ale s'ma. Ri për drejt në në Muratit. Jo, bio se ka Murati në shpik. Pse u këthuje Murati nga batalion? Po, ka që mbrëm. I thuaj të ruhet, te këfizët kardu të sumbaqë. Të sumbaqë? Mi martë të keqe mu sta që misri, këtë më theshe more birë jo më letë mere me lafe. Mos ja merë për tërë salës mas, ashtu e prish gojnë e kur bje fjalla për fizën. I thuajt vinga nesa ko, këtu nuk shkel të sumbaqi. Faleminderit biro, më mirë letë vej në malë, me shokët do t'jetë me sigurt. Po ti halë të shpatë. Na bëka për vete dhe femrat e fizëve, pika. Shega na dilka partizane, huuu! Ty s'ka që duhet. A që më qanë kokën dhe ti, se mos jemë i mirë ti se Murati. Ty ta përvëlluan shpin fizët dhe si e i zotit shpraz është një kombure kundër tyre. Ha, pika, pika, bura që rinë në qitjanet e grave. Të shkojnë fizët 20 herë të këporta e shtëpis dhe ti rje i vështronë si galof. Pse nuk vete të ndezër singarin? Ha, pika, pika. As gjyshit i ke njare. As të detit i kënjarë.
ja si më tharet gjaku i tyre. Veshët më ushtojnë. Hiri tyre më tharet, o. Ti rriti. Nesër vin fizët e të vrasin dhe të të birë. Dhe ti prap do t'i vështrosh si galof. O, pika, pika. Vu, vu, derë zeza, derë zeza. Halles maja nuk e di. Qfar? Topin, e more vesh. To sun baci ka shkuar të fizët. E pastaj? Plaku mere ka gosti. Van fizët, u hangra të mën. Ti kujton se shkoj të sun baci për drejk dhe mbaroj puna, u bëm balist. Ta pret mëndja. Ku shkon? Të shikoj e ndeqet me agushi. Shqyqyr që kujtove njerë për arat. Sa dikuj në nësë? Sa dikuj vogëlë? Dritën e vogël t'i ofman. Fizët flen. Të gjithë flen. Fle dhe të sëmbaci miku i tyre. Vetëm plaku mere nuk fle. Plaku mere. Që për marrës e kokalës dhe slag lumi krak. Nuk e arrojnë akmarin tënde. Nga se filloj sheri grudve me fizët, thua ti ofman. Ja, për pundi një are. Lopët e fizëve kishin njërë në arën tonë. Babaj i përzuri. Përzuri dhe lopëqarin e fizëve. Mere fizi, për ty shkopin të lopëqarit mori hakë. Rahën, e talën, dhe e lanë të tërpëruar në pikë të diellit. Babaj nga turpi zdilte dot në fshatë. Njerëzit thoshin se zigur gruda që ndroj si dordoles në mes të arës. Sa ungrys. Po mere fizi nuk u mjaftua me aq. Një dit a i gjeti në mes të arës sulon të vllan e babajt. Pas tre muajve i mat hyri në shtëpinë e fizve. Kështu babaj im lau turpin, por edhe mere fizin nuk flinte. Pes shakuj me vajguri kishin fizet me vete atë natë. Ata e lagën shtëpin tonë nga themelet deri lartë në qati. Lagëve u dojën të gjithë njerëzit e mi. Vetëm unë me halën nuk ishim aty. Shumë të liga i keni bërë kësaj shtëpi ofiz. Ani me atë presionin e ti do të shuhe kandilin o pjaku mere.
për Sulon Ramet Past, për baban tim Zigurin, për gjagjelart e mi, për vëllan tim të madh Zenelin, për nënën tim e Gjemilin Ramet Past. Unë tani do të marr hak. Mato, shi me leck, jofshi ndryshket. Lëre një të ndryshket, lëre mato. Prishëm më në shpshatit. Hajtë të keqen halla se u lodhe. Lëre të afshi Agushi, hajtë. Agush. Shkoj me flem. Flaku mere, vajtin që henem. Qepaneja s'pas ka goditur fizët po mullarët. Nuk e gradova mirë. Mos u mërzita të keqen halla. Sonde natën, ja të rezitim prapë. Vi dhe une të ndimoj. Ja dhe komunistët, ju me bukë, ata me durë. E shtrojnë qylimi në grykë të pusit, që thua ti. Ata kujtonin që thua ti se unë isha të Flaku Mere dhe qëlluan me top. Ata e din që Flaku Mere dhe fizët nuk i duan komunistët. Me një gurë që thua ti, donin të godistin dy zoqë. Mua të më vrisnin dhe fizët i trëmnin, që ti kishin duar të lira në fshatë. Ja që janë komunistët, qëllojnë shpijt e popullit me top. O, oh, benestrat for Allah, baju dorën o Allah. He? Ti për të fmanuka vlajnë e vzat patizanin, shtua? Ne nuk e dim se kush qëllojnë në shtëpin e fizve, zotit Tosun. Po me timi im është se nuk kanë qëlluar partizanët. Se s'kanë pëse të qëllojnë. Po fave din fizi, qëto? Para disa ditë shtek ne erdi Murat Shtaga, e gjyshi madhë bëri fjallë me të. Pas kësa njarje është pia joni që lua me top. Daj të shoj se kjo është pune Murat Shtagës. Murat Shtaga të mbrëmje sa i nga fizët, erdi tek ne. Shau zotin Tosun, more, e quajti të rathar se vajt ka me Gjermanin. Edhe neve na quajti të poshtër që përzihemi me zotin Tosun. Bilena tha se do të pendoheshim, po do ishte të përgon. Dhe Murat Shtaga e përri të tijën. Vajti në mal, bisedoj me komunistët, e qëlloj me top. Lezër, unë e desha Murat Shtagën. U pregatita të dilja në mal me te. Ja me këtë kobure, vlezër. Por tani pas kësaj që bëri, unë nuk dal. U pendova, zotit Osun. U pendova. Nuk e t'gjova gjyshin e ma. Ah, more. Ah, do grip bir shahit. Mirë bën që s'deri. Që e duen këtë qaraman partizanët. Puh, bura thak. Milona. Por, po. Të gjithë ju që lomotisin tani, jeni bura thak e maskarej. Ku e dini ju se kanë qëllua partizanët? Mosu me të pishina?
Nuk kanë nevojë partizanët të qëllojnë me top mullarët e një plaku që pëjep shpirt. Sepse partizanët u duen gjylet për Gjermanët, ore! Ti ka uri derit e jardu në këtë fshatë, pra ndaj mos u shqitë mënd këtyre burave të ndershme. Të ndershme, po si? Merë. Lidhja këmët me rrëtë dy fekut. Edhe t'gjo! Gudulisen i pak me thuprën e pushkës që thua ti. Hapëni! Lereni! Hapëni ju! Do më bësh të hadhe, eh? Dargoti më rrëtë. Në pilo mulli gjiu, pasi vete bejtoziu. Qojë një plevisin e Abdroman Pinxos. Le të flasim, po t'ja mbaj, thua ti. Zirët vërtetë në shesho Allahu i drejt. Po që puna për forësës unë paci, ne jata ki kemi batalioni. Po ne nuk duam vlavrasi. Lironi. Nuk pres surda nga ty unë. Po, komandar, e kishim lafen të kato dy gjyle që ranë mbrëm në borën e fizëve. E dim, Gjafile, e dim. Prandaj kemi ulltuar gjithë natë. A e lumë që kam. Po mirë, që thot fshati? Kush ka qëlluar? Ata, duhet anëzirni ju dhe, që prisni? Gjylet nga qjeli nuk ranë. Do të gjejmë, Pinxo Kapela, më s'kimera. Mos kanë bombarduar gjale atët. Sigur të gjuam shura rukani. Su të dishë, mas e kanë fluturuar shumë lartë. Jor, jo, unë tem se ka qëlluar aji që shpif, to su më bashë. A, duhet shahit, duhet shahit. Do buret nuk qëllojnë me gjylio, Milona. E unë topa skam që thua ti. E ku ta dim ne se si ke lajmëruar ti Gjermanët? Apo sani një qanak me ta. Unë i themi ja ujku kjo kërkojnë gjurëmët. Ja ku janë ata që qëlluan me top. Ta tha veti, zoti shpis. Ne nuk kemi qëlluar me top. Ti fare din duhet në besosh mu. Ne nuk qëllojmë kusht për të popullit. Se nuk bëjmë krime. Paredin, këtë dëgjuar ti ndonjëherë të djegim shtëpitë e fshatarëve tanë? Sa ballis ka fshati juaj? Pes. Po mirë ke parë të dalë tymë në qatit e tyre përveç tymit o gjakut? Kur ne nuk djegim shtëpitë e ballisve se nuk duam vllavrasje, atëherë si mund të djegim shtëpinë tuaj, more Faredin? Kur mblodhëm armatimet e italianëve dorzuar vëllezër, mungonte një top. A ju top duhet jetë në fshat. A ju edhe ka që duhet. Shtua ti, mare, top në fshatin tonë. Po topi nuk në shkobure që të fshie. Jo, pa mos e ka futur ndo njëri në gjep. Kërkojeni, kërkojeni. Unë po shkoj të shlodhen, shkua ti. Kur ta gjedi, më lajmëroni, këtu jam, unë të këpinjot. Rriti, Adnan. Rriti të gjosh këfyre. Topin e kam unë. Unë që lova merë fizin për të marë hak. Dhe të sëmbaci, shpif! O vjen plaku mere. Si e plaku mere? Bere qatë versë. Mbahesh dhe të ratë mbahesh. Bere qatë versë. Na ka ardhur keq që u qëlluan të liqt. Ata që nuk nëjë duan të mirën. Fjallet i fletë mirë, zotrote. Flasë ashtu si që ndjej. Po, qëllon me top, qëllon edhe me pambuk. Heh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 
Nga ku mere? Ti e di dhe vetë që nuk ta kemi qëlluar në shtëpin. Ato dy gjyleqore që ranë në oborin tënd, i kape me dy duar dhe tani kërkon të mbahesh fort pas tyre. Ti kujton se ato do të shpëton shtëpin tënde nga një gjyle tjetër 1000 herë më e madhe. Nuk e shpëton dot. Njerëzit nuk të binden më. Bile edhe ky do të lërë vetëm. Shok, Gjermanët të ditë për herë të parë do të vinë në krahinën tonë. Gjithë fshatrat po dërgojnë njerëz në përforcim të batalionit. Po Aruni. Edhe Aruni nuk do të turprohet. Kështu është apo si? Do të dalun partizan. Emri, Adil Shtaga. Zale dhe unë. Zalo Aruni. Edhe unë. Bejto Maruka. Shkruaj edhe 4 burra tanë. Emrat? Veset Fizi. Abazi. Rahmio. Baftjar Fizi. Po qese më pranoni. Të pranojmë. Me ne do të vijë edhe një fis tjetër. Kush? Të vijë, komisar. Të vijë. Kjo nuk durohet. Po të timaj, nga kush më relej? Ty i qafën në shtëpisë do të mbyt me këto duar. Dale, Faredim. Jetoj, Gjyshimaf. Jetoj të shohë se si u ka të ndi shtëpia jonë. Ndërsa jote dhe motra ime, nuk pyet më. As për ty, edhe as për mua. Faredim. Kur erdi batalioni në fshat, unë pash se kishte edhe vajza partizane. Prandaj mendova të dalë dhe unë në mal. Faredini është i mirë, pa i nuk ka të drejtë. Gjylje e madhe plasi. Mire, the zëdrote. Plasi. Dhe tani unë, s'ka pëse është të bëjë tjetër, vetëm se... Ti që... Po, po... Ti që... E që parë të bëjë unë? Lera ata, komisar. Do të dalë dhe unë malë me kobure. Qëfar të amë, pastaj, ashure? Jore, se kjo që një le për të fmarukës. A, të amë rërë në vënd bukës. Dhe jo. Gjapilo. Urdro. Ti duesh në mullime shumë. Dhe me... Qenë ka thënë të ngordi shurder. Lari lapet, kjo është urder. Jo. E po shokë për sot mbarua. Ata që do të shkojnë partizan do të vinë me mua. Molati do të qëndroj këtu të meret me organizimin e njësitit. Vdekje fashizmit. Ti baftjar, hë për hë do të qëndrosh me njësitit. Mirë. Tani në shpirt e vendi kura në gjyllit. Duhet të shokë ropët. Popo, që tani bile. Ne nuk mund të alëm popullin pasjaruar. Molat. Nesër mbrëma duhet të vini të gjithë të mulliri Gjapilos. Ki kujdes më të vini në sërë. Që pak dirë duhet të ndodhesh pra pamajs kokalës, të pylli. Merë edhe italianin me vetën base ka berë për punë e minave. Ato gruda është me një sitin e fshatit? Po, është. Do na i bësh këtëm ato. Mos kini më rakë. E po miru pafshim, të falja e smasë. Italianë në baroma pushkën.
Mato. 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 Jam unë shoku, Mato. Jam agushi, Mato. Ti e ke fajnë. Tani unë asfizës i godita dhe partizanët i nga trova. Gjyllet e mi është punu në mullinë e të zëmbacit. Në djallë të veshti me gjithë tapë, Mato. Agush. Agush. Këtu. Unë nëzhe, Agush. Mi i pijaku në kokë. Po ne mund t'ikim në malë. I mbrejmë qëtë dhe u ashpijem topin partizanëve. Nesë, e mendojmë, Agush. Pse nëzhe i mato? Një fjale vogël dhe prish punë kur godet atë e kusë duhet. Po një armë. Po një topë. Shqyrë që s'qiloj atje ku unis, se dhe që për patërdia. Në Itali nëzhen? Nëzhen, mëta. Shpije buk partizanë. Mirë, pritët zi edhe unë dy vest. Zi edhe dy tjera për italianë. Që bërë Agush? Shkruaj historie i. Mirë bërë. Historie duen shkruar. Evropa shkruar. Ne me zi bëjmë dy kraba në letrë. Edhe ato në vjedhur azi kam suar. S'ke fajma. Albania mbetur ersirë. Ja, një takëm si unë a keni lënë ersirë. Turkia lë ersirë. Po pse zotrote që bërë? Se she, mbushe me shkollë. Dhe me kërë dhe tapë shkollë. Vishë e kunë. Ku të shkojmë? Në malë. Do të kemi pak punë me partizanë. Zirë mushkë. Mato inteligent. Ki kujdes fëmijët dhe topi. Hap një sytë, Mato. Jebja në vzatit dhe topi. Plaka qarabe dhe një panel leshe. Ajde rukë të mbarë. Pas ti me rakë për te. Moshë. Në pranverat e poshtë e kura, partizanët dojnë tre makina italiane, ku vradhe një major juve. E di, shumë italiani zënë rakë. Edhe Gjermanët këtej do të vijnë. Mato, Gjermani djek fshatra po dojgje makina. A, jo more, nuk e që bënë me djekur, jo. Po të rëmë populata. Pak dojgje vra ushtria juaj, dhe ja, mbetët rrugve. Ti, Mato, komunist? Ate edhe unë. Shendo një prej komunisti këj fyllë të kunë. Oshtë të mërhamë gjyllur të këndë. Andra më thotë, se këto gjyllet malkuara i ka dërguar Murat Shtaga. Bashkë me topat e batalionit partizan. Pasi! E, dëgjoni këtë njeri të shenjë që t'uati! Allahu ja tregoj të vërtetën me anë të ëndrës që t'uati! Nuk them asgjë, mor më shtaqe misër. Fjalim s'ka përse të qëlloj minipri dhe me refizi që ka nën fjalin të dalim partizan. Pas
si një pëndon? Largoje Allah shejtan shim për njësitin. Shejtan i vetë, unë jam nën partizane që ju boftë të nëna, ndërsa ju mi mashi gjithë fleshtat, karë se se pëndon. Rungë të vina. Në pëzati, po ti që nge përsi lukata të zi. Ato së mbaci. Si jo, ma. Mirë, mirë. Si kam bërë. Mirë, mirë ditë në Zadit. O, miku im Augusto. Më falë, a gush, e? Po, po, gush. E ke nga shpia. Farinderit, që. Ja edhe buka u shkarkua. Shoku matë mund të në bëjde një shërbim tjetër. Kur do, komandant? Në duhet të shpijem gjerë të kura 4 arka me dinamit, për s'kemi mushkë. Po, sa të shpijem, shoku komandant? Ne nuk dim dinojnë. Dim, zdim, të digjë në madhi, urun të të hedhim në erë. E dia gush i punë minan. Aha, italian, e? Po, italian. Bugur atëre. Ngarkoj muçka dhe nisemi. Do t'i silli arkat e dinamit. Si urdhëron. Ti shok, sa të minosh mund t'ikësh. Fitilin e destoti. Nuk iki, komandante. Rri me partizani. Mësoj mina, artileri. E dhura, i rëpi prap më ato. Mirë, gush, mirë. Ti po duash edhe mund t'rish. Këtu duash më shumë. Ato e di unë. Pizevenk. Rinit qetë bjema, këtu nuk vjen njëri. Mirë do t'ishte gjapilo si kur të vendosë. Edhe atë e kam menduar. Do bëjmë roje me radhë, unë me betëm. Hajë pun të matë. E po shok, sonte do t'bëjmë ledhe me celur. Pejto, njapë të theke. Duhet bërë roje. Qëke orti, ja sa dalë hëna vi unë të këmbi. Demek, ata atje janë komunistë dhe ti s'ma thua, ha? Nga që pyet shumë o dërbarë dhe mbete pa grua. E, dhe ti ashtu je. Kodë më fshemua. E, mollo zonjare. Me sytë tu e pe jetën partizane. Dikurizin të nëmbajtë dinamitin e tyre. Pesës gjërat më dha bë njerëzit. Kurse ne të dy. Unë gjanëm se ti s'ke faj. Unë që kisha një armë të fuqishme e përdora për të përmbushur tekat e mija. E, sa gjërat mira do të kishim bërë partizanët me atë top. Ku të mushkën e avë, za? Po ti që bënë aty? Po të vidëm. Se është punë për ty, je i vogël? Nuk jam i vogël dhe nuk duhet rrimë në shtëpi. Do të dalmarin. Pa fjalë, duhesh këtu. Nuk duhem. A te di unë? Baba, më vjen turp nga shokët. Të gjithë kanë dikën në mal që lufton me pushk. Kurse ne. Kurse ne luftoj me top. Kundra mullarve, baba. Ata do të shohim. E, Hoffman. Mato. U lodhe, Mato, si u lodhe. Në këtë shtëpi të veçuar nga të tjerët, kam jetuar vetëm pa njerës të tjerë. Të vetëmi në shok kam patur Muratin. Në jetën time të vuajtur kam patur vetëm një qëllim. Dhe ja, tani që me erdi dita. Ndodhin nga tresat të mëdha. Njerëzit po Elena këmarin dhe po mere me disa gjera që Murati thot se janë më të rëndësishme. Vërtitet gjë me madhe për të gjithë më ato, gjë ma Gjermanve. Për para kësa gjë me të gjithë jemi një loj. Në këto gjë ma hasmi dhe mund të falet më ato. Rruga për shtëpisime deri tek fizët është vaditur me gjakë. Asgjë s'mund të mbi aty veç akmarjes. Gjaku s'bëhet ujë. Përse nuk bën si thot shoku yt Murati? Demulliri Pilos. Aty ish Murati. Pushkën!
Bino! Dorzojmë urat shtagën të Gjermani për ndryshe o dojgjëm si mitë brënda! A të turp nuk do të lanin as kopanët e desilësime, o pinjo kapela! Se kuptona jo, se këto pun janë të thela! Dorzojmë urat shtagën, mos u bjerëm qafë djenëzve të papashëm! Të gjithve në karën në qafë i huaj, mëre bukë shkelur! E, po unë u dola borgjit. Fire! Nuk më duken pushkët të mira. Gjermanët kanë rrethuar Muratin. U bëj def nga syti. Nuk qenë ka vërtet pushkët të mira, Gjysima. Po kush rre shtrallin dhe zjarin? Flak të këti zjari po mbrin deri të këmuret e shtpiston. A nuk i ndjen? Po të jemi të gjithë tokë, as zjarri, as uj, as era, s'na luen nga vendi. Mire dhe, të gjithë tokë. Tokë me ata që janë rrezik. Sot duhet të jemi të gjithë tokë me Muratin e Gjysimath. Po ju që prisni? A? Ikni? Ikni dhe ju pas ati të madhit dhe le të këndoj qyqa pas taj mbi këtë kërmav. Dënjaja u shtor. O hak i madh, që pret? Tunde njëherë nga themelit. Apur e një vatër zjarë i tjetër. Ndryshe do në zënë si mëlenjat në leqë. Atë kishin një mitrolozë në konakun për karshi. Nuk mund të kalojë të borë, o mulligji. Ndofta nuk më shojë në ersirë. Gjapilo, lësho ujnë e të stilës.
mua! Thash more I poshtë, mos më dilë për para për të tretë në erë. Les mari me Sadikun. Ju dy hajdeni me mua. Gjaj mushk. Shtyreni. Thank you.
Sot unë ma do gruda, për mundimet e mija dhe të zarës, për të gjitha mundimet e fshatit tim, për gjakun e Muratit dhe të shokve të ti, marr hak, dhe let jetë ky një hak i drejt. Mori zjarë makina e mbushin me municion. Shto jetë këto? Komandante! Komandante! Unë di, ma të kyle me top! Qëta t'ky, more? Ti mirë, unë komandante! Ma të ka top në shtëpi! Sot kyle Gjermani! Më në fund, topi doli nga mjetu. E shikor! Të rejqen! Zigur, një gjyre e tjetër! Moshtim veshët! Hoffman! Ata që t'gatuan ty, andej nga Gjermania, nga ty do t'jen vdekjen! Komandante! Komandante! Shkojë ndihmoj me ato! Mirzat! Merë skuadrën tënde dhe shkojë me akushin. Shpejt! Kalo projt dhe dilë mbi urë. Ati është batalioni. I thuaj komisarit të dërgoj një skuadrë partizane këtu. Shkot, thëmë. Ti kishe qef që unë të dilja partizanza. Ja më pe në këtë lëndinë. Mato! Shkot, zë. Mato! Kam ziguri. Ziguri u rritë. Kështu punë zigur, për njerin që nga e vështirë të qëndroj se i gjithë. Êshtë luft tjetër. Mire kish Murati. Shkrepe. Të rriqe. E di, baba. Po që prejta ere. Dulloj, baba! Pak në ndushkë.